kisha përgatitur thoja ca gjëra të tjera, pastaj dëgjova Elifarën, e cila në fakt tha një gjë shumë bukur. Unë tha jam me ata që punojnë. Dhe në fakt ajo tha fjalën më kyç që na dallon nga gjithë tjerët. Puna, puna, puna. Po të na shofësh, ne ndoshta dukemi njësoj. Pra unë dhe Luli jemi dy çuna të bardhë, njëta mosh, pak a shumë. Ajo që bën diferencën është puna. Deputetët tanë duken njësoj, mund të jenë njëti brez. Diferencën e bën puna. Si parti, si historik parti e jemi kryuar pak a shumë në të njëjtën kohë, vitet 91-92. Diferencën e bën puna. Dhe Eli preku atë që është thelbi i një njeriu që shkon ke kutia votimit. Dhe kur e merr votën, e cila në thelb është një kontrat pune, për këtë do marim në pun, që të bëj pun, vendimarja është mbi atë që është pun baruar, mbi atë që i bën i detralitet, mbi atë që i bën ëndrat praktike. Edhe në fakt, jemi takuar sot në një vënd që është produkt i punës, produkt i punës. Ky ambienti këtu, që është pjesë e parku tonë olimpik, nuk ka qënë më përpara, po puna, ideja që kthehet në punë, ëndra që bëhet një projekt, një koncept që bëhet realitet, prodhon diçka ndryshe. Edhe kur dikush tha, cili është programi, e përmendi Pandi. Cili është programi, se shumica njerëz vjen mësuar në fushat dhe thon kush është ai libri që ne lexojmë ato gjërat që pastaj ja themi të tjerëve. Unë besoj që programi hyn në fakt është vetëm një xhiro 360 gradë në të gjithë gjërat që kemi bërë dhe që na i kap syri. Duke filluar nga ky park olimpik, edhe do vazhdoja ke liçeni që kemi këtu pranë. Liçeni që kemi këtu pranë nuk ishte aty, gjysma ishte në Fark. Pjesa që ishte në Fark ishte gjitha e zaptuar. Urra një shtetas gjerman, bëri notë verbale ambasadori gjerman kryetarit të bashkisë. Edhe në atë moment tash e di çfarë? Si mund zaptohet? Çdo njeri ka të drejtë të jetojë, të ketë një banesë, po nuk ka të drejtë të jetojë ku ti do qefi. Mund të ketë njerëz që duan të jetojnë me kalin e Skënderbeut, po nuk bën dot çadër dhe një kiosk me kalin e Skënderbeut brenda. Pra, ajo që ne bëmë është që ata që kishin zaptuar u sistemuan, nuk u përzuan dhe sot jetojnë me dinjitet në Shkoz, në banesat sociale. Edhe në Lana Bregas, edhe me bonus qeraje. Dhe është liruar gjithë liçeni. Gjysma liçenit se ekzistonte, ishte një barierë aty ke Wilsoni dhe këtu mbaronte te kopshi zoologjik. Puna ka filluar puna te kopshi zoologjik këtu mbrapa. Kopshi zoologjik do transformohet në një hapësirë humane si për njerëzit si për kafshët. Jo ku Luani hante patate, po ku çdo kafsh ka një hapësirë të lëvizi, ku fëmijët kanë një eksperiencë, ku mësojnë florën dhe faunën, dhe them florën dhe faunën, pra dhe florën, sepse bashkë me kopshin botanik do tjetë hapësira më dinjitoze e njësisë pesë e Tiranës dhe gjithë Shqipërisë. Prit pak, se kur thot populli një rrugë edhe dy punë, jo vetëm kopshin zoologjik edhe 150 vende parkimi poshtë, që të zgjidhim edhe parkime i gjithë lagjes. Këtu në gjitur me ne, këtu ke parku olimpik, këtu mbrapa, do tjetë shkolla e re Dritroa Golli, një emër i madh për socialistët edhe për gjithë kombin tonë. Dhe pasi kemi sistemuar këtë ndërtesë, pasi kemi sistemuar ndërtesën tjetër, që janë të gjithë sportet dhe ka emrin e madh Mirjan Hakanit, një tjetër socialistit mirë, do të vazhdojmë me shkollën Dritroa Golli edhe një transformim total të asaj sipërfaqe. Në qofë se vazhdojmë prapë këtë xhiron 360 gradë, mbrim ke amfiteatri. I mbani mend amfiteatrit, çdo gjë e kthyer, më fal për shprehjen, një urinore të madhe. E kthyer e gjitha në një nevojtore të madhe. Çdo gjë e kthyer dhe zaptuar. Puna, puna e bën diferencën. Puna i heq edhe zvaranikët, edhe mint, edhe plerat, edhe lumin, edhe kumin, edhe baltën. Puna, puna bën diferencën. Se në finale njerëzit do harrojnë çka kemi thënë, po qyteti do mbaj mend çfarë kemi bërë. Dhe kur të shkojnë datën 25 prill do votoj për ato që kemi bërë. Jo për çfarë i kemi thënë njëri tjetrit. Edhe në qofë se e vazhdoj rrethrotullimin, ne ishim sot tek Sheshi Italia, është kufiri midis njësisë 2 dhe njësisë 5. Edhe aty bëm një parking në ndoksor, dhe lajmi i mirë është që ne pasi mbaruam sot parkimin e 10 në Tiran, 4 në ndoksor, se pa tjetër që Tirana ka trafik. Unë nuk erdha me dronë këtu, edhe unë me makinë erdha. Pa tjetër që ka. Po krahasuar me Tiranën që s'kishte asnjë parkim në ndoksor, me Sheshin Skënderbej, me parkingun tek bulevardi i ri,
me parkingun tek shtatë xhuxhat, sot me parkingun ke Piazza Italia, me parkingun ke pazarit, mbi toksor, ke stadiumi Dinamo, ju kujtohet, ishte i gjithë i zaptuar, çfarë parkingun kishte aty? Hishtin, pushin nga kërthiza, rotullonin kanatirit, ke shqetula dhe shisnin makina, e zaptuar, që eshin disa sa e mbajnë mund eksaktësisht, që po them, puna, dhe në basi mbaruam 10 parkingjit e pare, do vazhdojmë e 10 tjera, do vazhdojmë e parkingjit e Komuna Parisit, do vazhdojmë e parkingjit e Mine Peza, do vazhdojmë të Ergura Dursit, në çdo zonë ku ka ngërç, po teksa qyteti rritet do rriten dhe projektet, po diferencen 10 me 0, nga 0 parkime në 10 që kemi sot, e bën puna. Dhe ndaj, miqtemi, programi ju në shky, një rotullim 360 grad me punët që janë bërë. A ka ende punë për të bërë? Absolutisht po, se kush punon, shof shumë zonja, shumë anvisa, sa më shumë të ashtrish dorën të kapësh plura, aq më shumë zbulon që mund të ashtrish dhe më shumë dhe të kapësh më shumë plura, e të bësh më shumë regullime. Dhe kjo është arsyeja pse me insistimin e deputetit, ne shumë shpejt do fillojmë punimet të gjithë bloku, nga juridiku, Petronini Luarasi, Garda, sepse është një nga të vetmet zona që ende duhet bërë me themel. Po diskutimi me deputetin ka qenë pikërisht ky. Do bëjmë asfalt elektoral apo do të hyjmë punës me themel? Do thot me kanalizime, do thot me gjitha shtresat, do thot me kullime, do thot me ujrat e zeza, me ujrat e bardha, me ujrat e shiut, do thot me kablot e internetit, që dhe kablot mos t'i kemi sipër, dhe vendimi për ne që besojmë tek puna është që ne do bëjmë një punë me themel, jo me asfalt elektoral. Dhe pyetja që lindësh mbasi të mbarojmë atë do kemi selitën. Është bloku tjetër që ka ngelur ende për t'u bërë. Dhe unë besoj që kush punon gjen gjithmonë gjëra të tjera për të përmirësuar. Po pyetja është cila është alternativa? Nëse ne jemi puna, çfarë është alternativa? Alternativa tjetër është dhuna. Gjithnjësia 5 kaps 3 vite tek Astiri. Pse? Kujt ja bllokon rrugën? A nuk kalojmë ne të ajo rrugë të majtë dhe të djathtë? Fëmijët që shkojnë në kopsha, nuk janë të familjeve dhe të majta dhe të djatha? Dikush që ka një emergjencë duhet të shkojnë në spitalin e traumës, një aksident, dhe duhet kalon dhe ke Astiri kur digjeshin goma dhe blokoheshin rrugët. A nuk është edhe i majtë edhe i djathtë, se asnjë nuk e di kush do smurë dhe kush do aksidentohet. Çfarë alternativë është dhuna? Çfarë alternativë është zjarri? Më kujtohet jo vetëm Astiri dhe zjarri gomave, më kujtohet kur i shifja poshtë bashkisë, të hipur tek ai bunkeri prej gipsi, që sot është kthyer në muzeun më të parë dhe duke e djegur dhe duke shkatruar atë dhe duke hyrë me duar me thonjë, ç'a kulturë është kjo? Ç'a kulturë është kjo? Skenat ke kryeministria, nuk të pëlqen kryeministri, s'ka problema me vot. Po pse shkon zihesh me kërpudhën prej Bukpeshku? Një parti e tërë që mobilizohet rrafi kërpudhën. Dhe fitore fituam, ç'a fitove? Rrafën kërpudhën. Po ç'a ishte kërpudha me Bukpeshku? Seriozisht? Seriozisht tallesh, kjo është për portokalli. Kjo hahet me çdo skeç. Kjo është alternativë serioze për qeverisje? Rrafëm gipsin, bukpeshkun dhe gomat ke Astiri? Kjo është alternativa ndaj punës tonë? Se ti pret të kesh një tjetër përballë që thotë, këta bën një amfiteatër, ne do bëjmë 2. Këta bën 10 parkime, ne do bëjmë 20. Këta bën 2 liçene, ne do bëjmë 4. Kjo është gar. Po të dalësh dhe takosh njerëz të gruas që të presin ke dera partisi taksixhi apo takosh kryetarin e partisë, është si unë të shkoja dhe takoja Renaton, te dyqani vet dhe t'i thësha, takova një qytetar që shumë i kënaqur me qeverinë. Po ju sigurisht që do qeshni, thoshë, "Ky është i partisë, çka ke takuar ti?" Anilën me Renaton. Ndërkohë, pala tjetër ka alergji nga njerëzit. Po nuk takuan njerëzit e grave të tyre ose kryetarët e partisë që ti shezin sikur janë njerëz rastësorë aty që po kalojnë edhe po ankohen, kush po ankohet? Isha tani Kereka, ëmbëltoria më e famshme në Tiranë. E than, pa tjetër që kemi pas vështirësi, si që ka pas në fakt gjithë Shqipëria. Po e dini çfarë, fal taksave zero për biznesin e vogël, ka mundësi që çka kurse nga taksat, t'ja japë këtyre gocave të mrekullueshme që punojnë aty, edhe nuk i bëjnë naze punës. Kjo është diferenca. Takuam sot me Pandin, veteranët. Biologjia jeta bën vetën. Grupi i veteranëve që takojmë është gjithmonë më i vogël. Fatmirësisht, grupi i pasardhësve poshtohet, edhe raca e mirë, raca patriotike, e raca që i dhem për vendin, e raca antifashiste, pa tjetër që kjo është e më mirë, po veteranët grupi gjithmonë po zvoglohet. Edhe një prej tyre me drejtë tha, Shoku Hako, i cili tha, ore, si ka mundësi tha, po jepen dekorata tha, si Majdanozi, Peslektufa, s'po marrin vesh kush ishte partizan, kush ishte Gjerman,
s'po marrin vesh kush ishte me ne, kush ishte me armikur. Disa për tyre më kujtuan që presidenti kishte dhënë dekorat pasardhësve dvojokushe dhe në fakt ishte një rrem sepse mbesa Kekezi doli dje dhe tha, "O shok, jam unë pasardhësja vojokushe, dhe kujt po e jep të dekorat?" Dhe normal ai Mavria nuk fliste dot për vojokushin se kishte fis fare. Domethën, ku ka degraduar sot alternativa e tyre, se tani janë bërë bashk, janë bërë bashk. Të gjithë koalicioni anti-shtet janë bërë bashk. Pes lektufa si Majdanos dekoratat, s'po marrin vesh kush luftoi. Kush mbrojti, po jepen dekorata luftës për luftën e Vlorës që ndodhi 1120-ën, atyre që erdhën në Shqipëri 1140-ën. Dhe i bie që kanë luftuar në të ardhmen, apo domethënë çfarë po ndodh këtu? Çfarë dalldi është kjo? Po çdo gjë ka mas. Në pamundësi të punës, se nuk tregojnë dot një punë që është bërë. Mu mragoja, nuk kalëm studio pa thonë, "Më mirë, dakord, ne nuk jemi perfekt." Dhe ne e themi vetë, tha Pandi, e them unë, "Nuk jemi perfekt. Kush bën 9 punë mund të bëjë 10, pra ne mund të bëjmë akoma më shumë." Po pyetja është, a ndërtuan këta një shkollë 4 vite në Tiranë? Një shkollë. Edhe unë e them kudo, unë do e lë Bashkinë e Tiranës nëse këta i gjejnë emrin një shkolle që bën. Pse them shkollë? Arsimi do na shpëtoj. Dhe prandaj isha sot ke Petronini, 165 çuna dhe goca me 10 absolute. Numri më i madh i ekselencës. Dhe unë prandaj e pyes palën tjetër, cila është alternativa për shkolla dhe sa shkolla keni bërë? Se ne po nuk filluam të nxjerrim nëpër postera. Nëpër Facebook, nëpër Instagram, ekselentët, të fortët, rrugaçët, kriminalët, ka kush i nxjerr, janë mbushur mediat për ditë. Ne do bëjmë diçka ndryshe, ne do themi, këta janë modeli. Unë kam dhe debat me gruan time, se Ajola është e Petroninit. Edhe thotë, "Më Lali, tha e pe, 165 ta nga shkolla ime, sa mi u jo dhe aq." Edhe ti e ke Petroninit, edhe Bona Selimllari që e ke Petroninit. Mirë, e pas keni bërë me plan këtë puçin e 10-ave ke Petroninit. Edhe unë që i thema Jolës që shko, kjo ishte vit i vështirë, se sa mi u prish, shkuan ke Çajupi, kështu që i kemi qënë qik mbrapa me 10-at. Me gjitha të, për te humorit, thelbi është që ata janë modele tona. Pse, sepse ne besojmë që aji që del me 10-a, pra aji që po punon sot, po të promovohet nga forca jonë, do jetë diku që do punoj nesër. E do jetë nesër në vëndin tim, në vënd Pandit, në vënd Edit, në vënd Ninit, pra do jetë nesër aji 10-a njosi i Petroninit që do marri për si për qytetin. Pra ndaj dhe ne investohemi ke ata. Pra ndajmë ne dhe shkojmë i promovojmë ata, pra ndaj dhe ne themi këta janë krenaria qytetit tonë, se ne besojmë të puna. Dhe sot 10-a është punë, adoptimi një gjyshe në pandemi është punë, ndima një komunitetit varfër, si që mund të ketë komunitetet Rome, Egyptian e Selit, është punë. Dhe kur këta çuna dhe goca të lagjes tonë bëjnë këtë lloj pune, na jep shpresë për të ardhmen. Pse kush do jetë krenaria jonë? Vetë partia e tyre, organizatorin e protestave të Astirit, në Pogradec, e hoqi nga votimet. E rëzoj tuç, knockout. Se dhe ata në Pogradec thonë, po si na sjellin njërin që pengon Tiranën si model për Pogradecin? Po pse ne në Pogradec jemi kategori e dytë, që ne duhet pranojmë si model një që blokon Tiranën dhe të na blokoj dhe Pogradecin? Pra ata dhe brënda partisë të tyre janë ftiluar. Dhe unë dua t'i falenderoj dhe t'i uroj mirëseardhjen të gjitha tyre që kanë qënë, ish demokrat dhe ish lëseis që sot janë bashkuar me ne. E disa për tyre i takohan takimet më të ngushta, edhe dua t'ju them, keni bërë zgjedhjen e dur. Asnjë njeri nuk është perfekt, gjithë bëjmë zgjedhjet gabuara njerë. Por rëndësi ka aftilosh, a reflekton, a arsyeton që familia jote është partia më e rëndësishme, dhe pastaj të gjithë partitë e tjera duhet të jenë funksion të familjes tënde, dhe nëse ka nga ata të PD-s dhe të LSI-s që do vazhdojnë na bashkohen, ashtu si ju tham atyre që tashmë na janë bashkuar, ne ju themi mirë se të vini në familjen më të madhe, që nuk ju tradhon kurr. Nuk ju tradhon kurr. Nini i referoi viteve të vështira, 96-97 ku si socialist rrihesh, ne ishim njësia 1 tek Alidemi. Ju kujtohet që ishte një kohë që me dekret presidencial dhe me urdhër qeverisë PS-ja mund të bënte vetëm te fusha e zezë miting ka Alidemi. Sot ai është një nga 27 mitingjet që kemi. Një nga 27 hapësirat që kemi. Një nga 27 energjitë që ne ngrejmë në çdo komunitet. Por çfarë ndodh? Nëse ne sot jemi preokupuar me listën e halleve të njerëzve, ne filluam sot me njësinë administrative. Edhe i kërkova sot Renatos dhe gjithë stafit, lista e atyre që ju shprishu shpia dhe që po ribën.
Lista atyre që është dëmtuar shtëpia dhe që do paguen. Lista e atyre që janë me dhjeta që do të nxjerrin fotografi që të krenohet gjithë Tirana. Lista e atyre që janë me ndime ekonomike që ne duhet vazhdojmë t'ju shërbejmë, sidomos tani që fillon dhe ftohet moti. Lista e atyre që kanë bonusin e bebes. Lista e atyre që kanë për të marrë legalizimet. Lista e atyre që kanë për të marrë hipotekimet. Ndërkohë, kjo është lista e atyre që bëjnë punë. Listat e tyre gjut nga pandi. Lista, ku jam unë ke lista? Jam i parë, jam i dyti. Me sa përqindje kalon lista? Ku jam unë, ku është interesi im? Unë që do bëhem në këto zgjedhje? Kjo është diferenca. Lista jonë është lista e halleve, e problemeve dhe të çështjeve që duhet zgjidhin për miletin. Lista e tyre është lista ku jam unë, qa do bëhem unë, si do shpërblehem unë që Rafa kërpudhën prej Bukpeshku, gipsin e bunkerit, apo gomat e astirit. E kuptoni? Janë dy botë ndryshme, dy civilizime ndryshme. Dhe unë them, ne pikërisht për kësaj, duhet të përqafojmë çdo demokratit, çdo lësis që vjen me ne. E di që është e vështirë për disa socialista bëjnë këta, se me drejtë thoni kemi pas për balë, ka qenë kundështarët tanë, o Erion, edhe ty të shajnë për ditë, po e dini çfarë? Janë njerëzit tanë, janë me gjak shqiptari, janë komshit tanë, janë njerëz me cilët kemi bërë krushi, ca për tyre kemi pas në lagje, ca për tyre kemi pas në shkollë, ca për tyre kemi në shkallë, për sa kohë që një njeri merr vendimin e duhur dhe bashkohet me familjen tonë, ne duhet i themi mirë se erdhe në një familje që nuk të tradhon kurrë. Edhe ju më thoni, ore ky për çfarë tradhie flet? Po mirë, harruat që ata ishin në parlament, pra populli i votoi dhe ikën nga parlamenti. Ata ishin në bashki, në këshill bashkiak. Populli i votoi. Ata ikën nga bashkia. Ora ata ishin në listë zgjedhore. Populli ishte gati, populli që zbihet dakord me ne që ti votonte dhe ata ikën nga zgjedhjet. Një njeri që është me mend në kokë, se mund të ketë dhe njerëz fanatik, nuk e mohoj. Po kush ka mend në kokë? Si do votoj prapë PD-n dhe LSI-n ku ata mund t'ikin prapë? Pra kush prej nesh do merrte në punë njërin që vjen punë dhe ikën më një herë? Ti thua, "Re, un mund të ma hedhësh një herë." Po un nuk jam i marrë që të harxoj jetën time me dikë që vjen, shkruan kontratë pune dhe ikën nga puna. Për sa kohë që asnjëri nga ne dhe asnjëri normal nuk do bënte prapë kontratë me dikë që sistematikisht e tradhon kontratën dhe ikën nga puna, atëherë nuk duhet të ketë njerëj normal në Tiranë që të votojë për parti që marrin votën dhe pastaj thon, "Oh, sfitova, po ikin në Holland, po ikin në Angli." Iku të dush, por ne që do rrim këtu do votojmë për Partinë Socialiste dhe për ata që nuk ikin nga përgjegjësia, që nuk ikin nga përgjegjësia. Ndaj miqtë e mi, mikeshat e mia, ne do të bëjmë një pyetje. Nëse forca më e rëndësishme që na zgjon çdo mëngjes është familja jonë, pyetja është, kush ka gjas ta përmirësoj më shumë gjendjen e familjes tonë? Kush ka gjas? Cila është ajo forcë politike që familjen tonë ta bëj të ngryset më mirë sot apo të gdhiet më mirë nesër nga të gjithë ato forcat që janë vërdall? Forcat që mendojnë për familjet personale tyre apo ne që shqetësohemi për këto lista të mëdha? Si ka mundësi ti jesh kryetar opozite dhe në vitin më të vështirë, një herë në 100 vjet bien këto tërmete? Në vitin më të vështirë, ti të shtosh shtëpitë e tua, dhe sfida ime për Lulbashën gjithë ditën gjithë natën është bëj një shtëpi. Jo qindra sa kemi bërë ne, një. Për një parti që ka qenë kaq vite në pushtet, që ne dim sa e pasur është, që ka deklarime të pasurisë që të gjithë grupin këtu e ulin tutsh në tokë, një më një, një. Gjatë kohës së pandemisë. Jo një kamion. Mbaj mend kur mbushnim kamion, ne si socialistë ishim në opozitë. Për të çuar kamionët në Shkodër, në Vaun e Dejes, në gjithë ato zona që u përmbytën, ju kujtohet atëherë? Dham dhe shpërblimet kur erdhëm në qeveri se si dhan kur. Një koli, një koli, një qese. Një qese. Si ka mundësi që në kohë pandemie rrisin pasurinë ekonomike të tyre, shtojnë vilat e tyre në vitin që shqiptarëve ju dëmtua shtëpia. Dhe jo vetëm kaq, po dhe gënjejnë. Një panik i tërë ke pallati që është kufi me ju. I than të gjithë pallatit, pallatit i than është dëmtuar, prandaj ikëm të shqetësuar dhe patjetër duhet i merrnim dy vila nga një njerëz që është një oligark, një plerë e Tiranës, një burr i poshtë, një maskara, por u detyruam se tërmeti. Pallati për bukuri, tash ai oligarku është bërë një ëngjël, se ai quhet oligark vetëm kur nuk paguan gjobën, se kur paguan gjobën ai bëhet një rob zoti. Kemi ne kohë.